është ndarë nga jeta në moshën 76 vjeçare bashkëshorti e shkrimtarit të ndjerë Dritoro Agolli, Sadia Agolli. Sadia Agolli ka ndërruar jetë në spital pasi javën e shkuar kishte pasuar hemoragji cerebrale. Ndajt nga jeta bashkëshortja e të ndjerit Dritoro Agolli, Sadia Agolli, e veja e shkrimtarit të madhu nda nga jeta në moshën 76 vjeçare, ajo ndoroi jetë pak minuta më parë në spitalin e neurologjisë për shkak të një hemoragjie cerebrale. Ajo ka ndruar jetë 2 vite pas vdekjes së bashkëshortit të saj, njeriu të letrave dhe kulturës shqiptare, i cili frymzoi dhe shërbeu si model për shumë shqiptar. Letrat e dashurisë të shkëmbyera me Sadia Agollit dhe Dritoroit kanë gjatur gjithmonë interes të lartë duke shërbyer si histori frymëzimi e sakrifice, ndërsa kanë dhënë shembullin se dashuria forcohet edhe më shumë teksa vitet kalojnë. Në një intervistë dhënë pak ditë më parë, Sadia Agolli u shpreh se këto 2 vite kanë qenë shumë të vështira, megjithse unë jam munduar, duke shkruar. E kisha shumë të vështirë ndarjen me Dritorojnë, vitin e parë kam qenë krejt e humbur.